Kulmoi mbrëmjen e së shtunës edicioni 17 i festivalit ndërkombëtar i vokalit operistik Marie Kraja. Në 20 vjetorin e themelimit të këtij festivali konkuruan në natën e parë dhe në finalen e madhe artistë nga Kina, Korea e Jugut, Turqia, Shqipëria, Greqia, Italia, Franca, Rusia, Ukraina dhe Spanja. Ato konkuruan për 4 çmime të mëdha. Për balljurisë ndërkombëtare, konkurrentët interpretuan në garën e arjeve dhe në garën e këngës edhe në natën finale. Publiku duket se i përzgjodhi të preferuarit e tij, por juria ndërkombëtare e kryesuar nga Nicolas Pine, drejtori i Opera Europa, vendosi që çmimin e tretë ta ndajë mes shqiptares Nina Muho dhe turkut Faik Mandu. Çmimi i dytë shkoi për mezzosopranon turke Ezgi Karakia dhe çmimi i parë për basin nga Korea e Jugut Dongko Kim. Ndërsa juria më e madhe e festivalit, orkestra e teatrit kombëtar të operas dhe baletit, me çmimin Best Song vlerësoi tenorin rus Kiril Matiev. Në natën finale të 20 vjetorit të themelimit të festivalit ndërkombëtar Marie Kraja, të ftuar special ishin tenori me famë botërore Murat Karahan dhe virtuozi i violinës me famë ndërkombëtare Elvin Hoxha.